Në Mej të Gjakovës, në përvjetorin e masakrës të kryer atje nga forcat serbe gjatë luftës, u kërkua më shumë punë për zbulimin e të pagjeturve. Presidenti Hashim Thaçi tha se po kujtohet jo vetëm dhimbja për të pagjeturit, por edhe sakrifica e dëshmorëve të lirisë. Institucionet e Republikës e Kosovës, shoqatat që përfaqësojnë familjet e të pagjeturve, me vitet e tëra po bëjnë çdo gjë që munden që të zbardhet fati i të pagjeturve. Por, për këtë mision, nuk mjafton vetëm angazhimi i institucioneve të Kosovës. Prandaj kërkohet bashkërisht edhe me ndërkombëtarët një rritje kësaj përgjegjësie në mënyrë që të zbardhet fati i të pagjeturve. Kryetari i Komisionit Qeveritar për Personat e Pagjetur, Preng Gjetaj, tha se ende nuk është koha të flitet për pajtim me ata që shkaktuan këtë masakër. Ata të cilët ishin përgjegjës për krimet të japin llogari para drejtësisë. Dhe tek atëherë mund të flasim dhe të bisedojmë për fqinjësi, për marrëdhënie dhe për ripajtim. Ramadan Hoti, nënkryetari i Komunës së Gjakovës, kërkoi nga institucionet kosovare të rregullohen varret e 376 të vrarëve në Mej. Me kontributin e përbashkët në përvjetorin tjetër, bitë dhe bie tona do të ndrojmë në një ambient dhe më të mirë sa kemi sot. Haki Sadria, që foli në emër të familjeve të pagjeturve, tha se është shumë e rëndësishme që ata që humbën të afërmit të mos ndihen vetëm. Kudo në Kosovë kishte vrasje, dhunime e zhdukje, e që sot të gjithë po ndajmë dhimbjen së bashku. Një ditë me këto nëna tek varret e fëmijëve, vëllezërve dhe motrave tona, për të bindur se nuk janë vetëm. I pranishëm ishte edhe përfaqësuesi special i BE-s Samuel Zhbogar, i cili bisedoi me familjarët e të pagjeturve dhe vendosi kurora lulesh për nderuar viktimat.